Kryetari i Bashkisë së Kuksit ka bërë të ditur hapat e pritshëm për projektin e Skavicës, një projekt të shumë i debatuar në vendin tonë. Ai tha se në muajin qershor pritet të nisë puna për ndërtimin e rrugës drejt kantierit të Hitu Centralit. Edhe presim që të vazhdojë kjo vepër madhore, e cila do jetë një potencial për zhvillimin e Kuksit, pasi pritet të punësohen mbi 2500 persona për një periudhë 5-7 vjeçare. Në fund të këtij muaji qershor, është një kompani austriake e cila ka marrë përsipër të bëjë rrugën nga një ndalje tunele deri te vepra në fund, kufijme deeper, për të ardhur projektit Skavicës, që bën mbështetje qeveria amerikane. Ne jemi mirëpresim këtë investim madhor. Tre vite më parë, qeveria shqiptare dhe kompania amerikane Bechtel nënshkruan një marrëveshje për ndërtimin e hidrocentralit të Skavicës mbi lumin Drin. Aktualisht, Bechtel po kryen studimin e fizibilitetit të hecit dhe nuk ka një datë se kur mund të nisin punimet. Ndërsa banorët e fshatrave në Kukës e Dibër që preken nga ky projekt në pelgun e Drinit të Zi kanë protestuar kundër ndërtimit të hidrocentralit të Skavicës.